Dragaș, Opoi, Jur, edhe Brodi. Ti-aș tot dișca. Ti-aș tot dișca că nu. Și vrea și nivelul, și un bifum. Haide-ne, haide-ne, mă, mi-i bag dacă e vlog. E, până cu dolos. Haide-ne. Haide-ne, folii, dișca, dișca Toni, dișca Tupien, men, și folii. Ca fura pule. Ca fura mai mire. Ce că eu like e ca. Mai mire. Edhe că eu like e ca. Ca fura e sa cizorul, ca fura baba hljot. Cecilia Piteze ka nga nivel keqe për mu. Ava s'pëtojnë me kalëzë. Që kjo është shprejnë. Kuna fash, kuna është. Që ajo, ajo tha bulli. Po nuk ojë vërtet e s'jom bulli. Ti nuk je bulli, je Mr. Bulli. O ti pose, e s'pa se mu mërdi dora. Ani dhe moje ti. Po shkaj ka me mërë. Edhe pak, edhe pak kjera më. E shumë pose rase puska. Ani, tash, kjera me shku me në zonë rënë. Nuk je biletet dhe kjera mund qitë nalë deliverik. Kjera mund qitë deliverik me atë. Që aty të qëtisi? Na i gjitha? Ama unë sune maj se me torza. Ani, maj. Bajt ga. E po vim afër. Përshëndetje edhe nga festimonina, kameramani kryesori Gafit, fotografi kryesori Gafit, gjithë. Po rren, s'është e vërtet. Këtë foto që e kërë Instagrami, ka këtë të mirë. A bon mani, mu s'ma apre, mu s'ma po follow në Instagram, Gafur Pizukici edhe. Festimik Monina. Vëra, ja. Lut, lut! Që që ja, ja, s'ka kërkujna tjetër. Që? Me po, reklam, reklam, a? A bon gjithë në kom, Nel. A bon gjithë, a po, hajde. A po bojmë Sajrodhe kërë më tutë ma pak. Ma pak se erë në kadrume. Si eri po rezikoj shumë. Ua, hec për bora. O, veç ti të. Po vje, po vje, po vje, po vje, po vje, po vje, po vje. A, i më malla. Ka be këto. Oj, komar. Shkum, shkum, shkum. Rrru, që varë fëtofti. Ma mirë, ma mirë! Oh, farftohti që ka puqin. Vitin e galumi më tutë shumë ma shumë. Oh, sanat, më mësë jam shokon vë ashtu se vëllë për tutë në mo. Oh, sanat, hej, që në mërë. Unë e zume qërë vetëm kamerë ku me qërë, të të se film po bëj. A si film pa po qëri. Po me e gëtë kapuqë që biftohë. Që është po me e gëtë kapuqë? Hop! Shumë frima madhe o!
është të dhamë në më me ipë që tu unë e vitë në kallu më kom ipë, jom të të shumë allaj. U mërdhina e. E shumë në altje në vallaj, kuku. E dhe fëtot, a një shumë, a ki po atë filmi Frozen? Po. Kusht të nalë e teleferiki me metë këtu. Ajo qika e ka pas po në vogë në nërveti. Si mu kon ti ta shtu. E, more, more. Shumë në altje në vallaj. Që ata për mas, ajtë puta licet. Ai ferro ka thon edhe në Hollywood me shku ka më vërtit gang. Po mu sëm ha, hitë sëm ha. Unë e mi disë brodit për tatë gang, gang, bitch. Ej, nuk kope njerës këne ka unë e djatë sa ti shke kisha boj këtu i nguca. E, s'ka. I kisha mytë tu i nguca. E s'ka. Shumë ftoft, te për ftoft, ha. Edhe kapuqi po mheka ta, ha. Shka po shini që dy vlogat e rodhës të une, po shini se dy vlogat jom pasyza. Arsyen që të thash për këtë moment, herë në kalum vlogin për mpejë dhe prishtin që e kumbo, kom haru me i marrë shtyzat, tu u kut, e kësaj rodhe thash ma mirë mos t'i marrë se qëfar ftofti, si t'hi me na event në zet pak, me një herë ma vullohen gjomat bot, mjegëll, krejt, kukusa në altë. Që dili? Kush? Dili, që dili, pritë që qësë dilin, kusho dili. Djeli, djeli. Ka me borën pak, ka me marë borën. Mere borën pak, e shumë po më tjekin tur ta. Wow, ha borën që përshko ne. Shumë fort ha, ka thut disë e naj film, naj... E, para më në mund shumë e skia këne. Ja... Thejash. Thejash, valla, thejash. Unë e përveti i thej dy kom dy tur. Mes pa ta. Që sa jena në teleferik, që sa jena që 10 minuta, dhe 15 minuta jena në teleferik, hala një njëri gjollë nuk kalovi të shtu të poshtë. Arsyja ose këtë atje nalë në restorant, por në atje nalë qëre, që të ashtu farë që shtu drejt, ashtë të nalë ku këra më gjithë kuku. Aha, qëfar të nalë zë? Gafori bëtutët. Gafori bëtutët si gjithë, nuk o e raport bëtutët. Ama pamja të e për e bukëra. Krejt male. Gjusa që tash edhe frima nëjë, mu kishë më pasko nëjë që shtu frima krejt. Shumë ma fort isha një. No, që tash sa mirë po një napesh, e? Shumë ma mirë po një napesh. A shtu frima rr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 
Përfundim për me shtrypi teleferikit. Kuku. A përshdrypim ma e? E, na s'përshdrypim. S'përshdrypim na. A bon mu këtë dhe poshtë? Jo, po vesh mu s'jo. Dhe, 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 Shumë fotët forta. Anena. Si fotograf personal i kofit po e them këtë. Hajdeni! Hajdeni aty! Vëtëm qëni se anal këna ardhi. Mos ingjizo ashtu. Ok, shok, që ku rikëthim këtu me skijat e kafit. Kafi e për herë të parë njëtë vetë oshtu i provu skijat e kësaj venit. Për borë, nuk di his zero jom, zero kapacitet kom për këta skija. Po, që ku me bëmune të ashku mësu. Jo, që ku mësu për që, për i natë keq juve që thoni kafi, zdin hiq, ku mësu për i natë. Oh! Shkoj, shkoj!
Iniciator i vitit. S'kon tre më profune. Do dhe që shtu e të mimë qështu. Po, pa shkoj atje më maleve dhe qështu. E, qëtu këtë o? Renault do koma djathë dhe shkon qështu qështu. E, këto drejt me majta. Qështu qështu. Okej, shok që shpeshini, jom këtu në teleferik të u këthit e posht. Në thëmë prej nalti dhe atjel restoran që në konit në më keni po dhe të skiu. Sko mujtë dhe qatë shumë, sko... Oh, shet! Oh, unal teleferik i valla, unal! Ha, ulqu, ulqu, ku ku? Oh! Oh my god! Të zoni! Aaaa, ku shka thasht tu, shka kesh du folli. Kesh du folli shka. Je kon të skiu, që aty vete. Po, ja, s'ka mujt në fakt a i shokje në vestimi me më njizu ma shumë të skiu, se një me jam ura paka shumë dorën. Dhe që shumë mirë ke edhe i rosh, i kom ra për shmoni që si ku marrë me fillim, dhe në që shkina orë për orës 8. Nuk kom do të mi marrë për orës 8, a na i murëm ka ora 12, 12 e gjysë se du i pak të atjerë, lakmova, lakmova, du i pa, ta thash, pëse pas me shkullu. Shkova dhe une i mura. Edhe valla shumë mirë ke me skiu. Një me këtë pot tjetër me skiu. Interesant, së di. Së di që me spjegu, do një pa tjetër me provu. Pol palje, po dhe të gjithë se ke provu pol palje. Edhe që shtu por zë nalë të teleferik isha allas nalë dhe dhe njerës dhe katastrofë. Shumë pa jo mirë. Fundim vlogit, ma në fund ora është, vetëm ta këshyri një sekundë, ora është 3:45, me gramatik pak t'ja nisim. Ma në mesu ka përqy kjo vlogin, nuk kom bujt me ingjizu edhe qaqë shumë, kom ingjizu dhe i diku, po zbesoj që ka dojt diçka e gotë, ofër 12 minuta, 10 minuta me dojt maksimum bolla, se na i qesim aty t'i ka të reklama, e dini ju ato, bile mos me dojt zia e pjesa fundit. Qaqë shpata me thonë edhe dhe ishtë ta mjë falenderu kejtve që kom përcelë një, që falenderi shumë për 20.000 subscribe, i kena kalu të 20.000, edhe falenderi për like-a që po mi boni, sen-a që po mi boni, po më përkroni.
etjer. Faleminderit shumë që me keni përcjell këtë vlogin. Marrim me çka pëlqy. Mos harroni me like, share, comment, subscribe edhe shihemi vlogat e ardhshëm, video të ardhshme. Vlerësira të ardhshëm etjer etjer. Mund të shfestim një pamje të mirë me avokadë venit këtu.